Është mbajtur sot mbledhja radhe së Këshillit Komunal për Sigurinë në Bashkësi. Rendi planifikuar i ditës për mbledhjen e sotme u zbatua sipas planit, duke raportuar secili përfaqësues nga divizionet e ndryshme sa i përket sigurisë në komunën e Gjakovës. Fillimisht për sigurinë raportoi zëvendës komandanti kapitan Ram Bekaj, i cili në një paralele të ngritur me vitin e kaluar, tha se stacioni policor në Gjakov ka ngritje në disa prej veprave penale, krahasuar me 5 mujorshin e fundit të vitit të kaluar. Qëse vepra penale, këtë 5 mujorsh janë 599, kurse vitin 2024 570, do të thotë kemi 3% ngritje. Gjithsej incidente këtë vit 225, kurse vitin e kalum 169, 33% ngritje. Totali i rastëv, vë thonë që janë inicu në stacion, janë 799, kurse 745 kanë qenë 5 mujorshin e vitit kalum. 7% kemë ngritje. Ndërsa për mbarvajtjen e procesit mësimor foli drejtoresha e arsimit Eranda Kumnova Baçi, e cila potencoi nivelin e mirë të sigurisë në shkollat e komunës. Çështja e sigurisë në shkolla këtë vit ka qenë në nivel sipas raporteve të drejtorëve të shkollave. Ka funksionuar ndalimi i telefonave në të gjitha shkollat, rastet të dhunës kanë qenë në rënje dhe nga të gjitha rastet i kemi veç 2 të cilat janë raportuar në polici. Bashkëpunimi me Policinë e Kosovës është i shpeshtë për secilin rast që ka ndodhur dhe njëkohësisht edhe me qendrën për punë sociale me të cilën i trajtojmë rastet të caktuara. E sa përket përgatitjeve për mbarvajtjen verore të rrugëve nga Drejtoria për Shërbime Publike, u raportua se për këtë proces është lidhur kontratë me KRM Qabrati. Në këtë kontratë të planifikimit për mirëmbajtjen, e kemi edhe mirëmbajtjen e gjelbërimit, mbjelljen e drojve, ujitjen e drojve, krahasitjen e drojve. Si dhe kemi sistemin, na kemi investuar edhe një pjesë që pos që ka për ujitjen e drojve, ne kemi investuar si vetë edhe në parkun e madh, sistemin e ujitjes, si dhe në rrugën UÇK kemi sistemin e ujitjes pik-pik. Sipas mesh është të funksionuar shumë mirë, besoj që edhe në disa të tjera jemi planifikuar që edhe rrugën Bujar Roka që së shpejti ta bëjmë sistemin e ujitjes pik-pik. Nga aty u tha se adresimi me kohë problematikave dhe sfidave që përballen pothuajse çdo ditë qytetarët është një nga qëllimet që të arrihet një ambient sa më i sigurt për të gjithë.